Alfred Beleri akuza Ramës, ai urdhëroi eliminimin tim. Alfred Beleri, i cili ka kandiduar për bashkinë e Imarës, ka reaguar për herë të parë publikisht pas refuzimit të kërkesës së tij nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Komisioni Qendror Zgjedhor nuk e ka regjistruar si kandidat për bashkinë e Imarës sepse nuk ishte mbushur periudhën e riabilitimit nga një dënim disa vite më parë. Beleri në prononcimin e tij të parë publikuar ka akuzuar kryeministrin Edi Rama për vendimin e marrë nga KQZ, duke u shprehur se eliminimi im si kandidat i pavarur për bashkinë e Imarës ka një përpavit pastër politike. Frika e Edi Ramës është vota e lirë e popullit. Beleri shprehet se KQZ shkel ligjin pasi është mbërthyer nga interesat okulte të qeverisjes antipopullore të Edi Ramës. Ndër të tjera, ai shprehet me përgjegjësi të plotë se nuk ka bërë asnjë ditë burg dhe vendimi i vitit 2006 nuk është më i vlefshëm. Deklaroj me përgjegjësi të plotë se nuk kam bërë asnjë ditë burg në jetën time dhe se nuk jam përfshirë kur në veprat penale të përfshira në nenin 2.1 të ligjit për garantimin e integritetit të personave që zgjidhen, emërojnë dhe ushtrojnë funksione publike. Dënimi absurd në vitin 2006 nga gjykata e Vlorës kundër meje ka skaduar përpara 3 viteve, pra në vitin 2016, dhe kjo nuk përbën as pak pengesë që unë të kandidoj për bashkinë e Imarës. Alfred Beleri është një emër i njohur pasi ishte njëri nga antarët e komandos ekstremiste të masakrës së peshkëpisë ndodhur në 10 prill të 94-s në Gjirokastër.